Flamuri është ai që na bën të ndjehemi krenar, të identifikohemi si popull e si kom, dhe të përkushtohemi shpirtërisht. O flamur gjak, o flamur shkab, o vende vatër, o nëne bab, kështu i këndon Denoli nga mërgimi largët. Të shumët janë ata që kanë thurur vargje, kanë shkruar libra, e më të shumët janë ata që kanë derdhur gjakun për këtë flamur dhe në mërti. Po mirë, simbolika e Shqiponjës është trashguar nga pelazgët, ilirët, apo ka lidhje me paganizmin e mira vjeqarëve. Historianë e studiues kanë rëmur arkivat dhe kujtesën historike për të sjellë tek ne të vërtetat panjohura. Unë do t'i referojmë disa çaste Ekspresit, publikimit saj për historinë e Shqiponjës dykrenare, flamurit kuqezi dhe himnit shqiptar. Sipas Kasëm Biçakut, Shqiponja dykrer që është përdorur si simbol pushteti edhe dokumentohet se është përdorur për herë të parë nga perandori me origjinë ilire, Konstantini, dhe më pas u bë tradit vendase në të gjithë Ballkanin. U përdore edhe nga Skënderbeu, për treguar se ishte përfaqësues i sundimit para Osman. Në lashësi ka qenë shumë i përhapur besimi që adhuronte kafshët dhe shpendët, duke i konsideruar si mbrojtës dhe themelues të njerëzimit. Shqiponja është konsideruar si bashkulltare e perëndive dhe vetë perëndi. Ajo dhe Luani janë konsideruar kudo si mbretër, përkatësisht të shpendëve dhe të kafshëve. Për këtë arsye, figura e Shqiponjës dhe Luanit janë më përfaqësueset në heraldikat e vjetra. Shqiponja është simbol pushteti, guximi dhe lartësimi shpirtëror. Shqiponja me dy kre është përdorur si simbol kënë shekull në 7 para erëson, në Turkmenistan. Shqiponja e zez me një kokë është përdorur si simbol në perandorin romake dhe me përhapjen e krishterimit u përdore dhe nga kisha katolike. Shqiponja dy kre që është përdorur për herë të parë nga perandori me origjinë ilire Konstantini në vitet 306-337. Themelues i Konstantinopolis, duke i krijuar perandorisë romake dy qendra administrative, Romën dhe Konstantinopolin, dhe Shqiponja simbolizonte këto dy vende. Gjatë sundimit perandorit Justinian, u bë bashkimi dy kishave dhe si simbol i përbashkët kishtar, u bë Shqiponja dy krershe, prandaj gjendet si simbol në përkishat mesjetare të Shqipërisë dhe të Ballkanit. Në shekullin e 10, në perandorin Bizantine, Shqiponja dy kreshe shfaqet me krah gjysmë të hapur dhe vazhdoi të shfaqej ashtu. Formën dhe ngjyrat e tij, flamuri Bizantini mori gjatë sundimit Justinianit, perandorit me origjinë ilire, duke i si ati i pëlqente i dy kokat e Shqiponjës, ti identifikonte me vetveten dhe të shoqen, perandoreshën Teodora. Më vonë, me kalimin e kohës, me anë të martesave dhe dhënjes privilegjeve, Bizanti ja dhuroi simbolin perandorak fisnikërisë së kombeve, që ishin integruar në perandori shumë kombëshe, si princave romun, bulgar, gjerman, rus, serb, grek, shqiptar. Kjo është arsyeja që këtë simbol sot e përdorin një dyzin popujshë shtetesh, të cilat dikur kanë patur kontakte kulturore me Bizantin. Ndërkohë ai shfaqet si simbol i kishë ortodokse, pasardhëse drejt për drejt e perandorisë së lindjes apo Bizantit. Flamuri Bizantin ruhet sot në një nga manastiret e malit shenjt në Athos, në Greqi. Në ngjyrat e tij originale, Shqiponjën e zez me dy kokat vendosura në një fushtar. Në Shqipëri, si simbol pushteti, Shqiponjën e kanë përdorur familje sundimtare shqiptare të mesjetës, kastriotët, arianitët, muzakaj, topiaj, gjurashët, po ashtu edhe qernonjevicët e malit zi. Duke përdorur Shqiponjën si simbol të pushtetit tyre, dëshmohet se këto familje kanë qenë funksionare të larta gjatë perandorisë bizantine. Me shembjen e perandorisë bizantine në vitin 1453, shohim që nga Skënderbeu u përdore edhe ngjyra e flamurit Bizantit, edhe me këtë donte tregonte se ishte vazhdues i pushtetit para Osman. Megjithse i bërin ndryshime stemës dhe flamurit për ta dalluar nga i Bizantit, në vulën e Skënderbeut, ku Shqiponja dy krershe, ndërmjet dy krerëve të saj ish vendosur një yll me 6 cepa. Mbi këtë yll është një yll tjetër me 8 rreze. Në stemën e kastriotëve, që është gdhendur dy herë në varrin monumental të nipit Skënderbeut Konstantin Kastrioti, ylli ish me 8 cepa dhe mbi krerët e Shqiponjës janë dy kurora mbretërore. Me këto simbole, Skënderbeu tregonte pretendimin se kishin prejardhje nga Aleksandri i Madh, gjë që është shprehur në epigrafin e Alfonsit në një kishë të Valencias në Spanjë. Pra, Shqiponja dy krerë që është përdorur masivisht nga sundimtarët, si simbol pushteti, dhe mund konsiderohet tradit romako-bizantine. Gjatë kohës rilindjes, aktivisht e sajtë të gjitha feve e grupeve, punoni dhe veproni në nënhijen e këtij flamuri, edhe pse ai nuk ishte i standardizuar deri në kohën e krimit të shtetit parë shqiptar. Me kthimin e Ismail Kemalit në Vlorë
dhe krimin e shtetit parë të shqiptarëve, bëhet edhe standardizimi i flamurit kombëtar, i cili ishte gjithashtu edhe flamuri shtetëror i qeverisë së parë. Sipas autorit Jakob Brahaj, një tjetër version i përjardhjes së flamurit të shqiptarëve lidhet me kohën e kultit pagan të diellit dhe simbolikës që përfaqësonte atë. Shqiponia dy krerë që është dokumentuar qartësisht tek paraardhësit tan, që nga shekulli 6 para erës së re. Që në periudhën e bronzit kemi të dëshmuara nga këta paraardhës koka të shpendit me drejtimet kundërta, në objekte kulti dhe zhbukurime, por që gjithmonë kanë ngarkesa religjioze të besimeve të lashta. Dy kokat e shpendit janë të pranishme në të gjitha epokat që kaloi popullu ynë, deri në ditët e sotshme. Interesi ynë është tek Shqiponia dy krershe, kjo është emblema e flamurit kombëtar shqiptar. Shqiponjën dy krershe së pari e njohim tek perandoria hitite, 12 shekuj para erës së re. E pothuaj se të një kohshme pak më vonë kemi te popujt e Mesopotamisë së lashtë, edhe në rajonet e Iranit të sotshëm. Qysh ka lashia, Shqiponja dy krershe përfaqëson fuqinë diellore në botën tokësore dhe botën e përtejme, ditën dhe natën, si një trup i vetëm që ekziston i shfaqur vetëm me njësinë brenda unitetit dyzuar. Përfaqëson ekuilibrin e ndryshimit të ritmik të dritës dhe të shtinëve. Në një fjalor lexojmë se ajo paraqet mashkullin dhe femrën në bimësi dhe në qenie të gjalla, si dy të kundërta të një uniteti të përbashkët. Në kështjellën e Lezhës, emblema e Shqiponjës ka gjarpri në nënkthetrat e saj. Këtë mësojmë në kronikat e Gjon Muzakës. Ky na shpjegon se simboli lashtë e pirot nga rrithët e dera e tij ishin dy pishtar, ku njëri ndizej tjetri shuhej, e kështu me radhë. Kur drita agonte nuk ishte errësirë, dhe kur errësira binte nuk ishte dritë. Kjo është e lidhur me besimin e popullit ton, dhe pothuajse mbar popujve të botës, se kur dielli ndriçon botën ton, në botën e përtejme nuk ka dritë, dhe e kundërta. Shqiponja udhtonte sipas besimeve të lashta deri te dielli. Kjo e dëshmuar në mitet e besimet e Dodon Spelazge, me Shqiponjën me simbolin e rufes në kthetrat e saj, që asilte Zeusit. Që Shqiponja udhtonte drejt lartësive të qiellit është e dëshmuar edhe në Bibël. Shqiponja drejtonte diellin që të linte në botën tonë sipas besimeve të lashta, por edhe e përcillte për ndriçuar në botën e përtejme. Ajo kishte pushtet në drejtim të lindjes, nga kishte vazhdimësinë edhe mbante njërën kokë, por edhe në perëndim, për ku e përcillte diellin, nga ku e kishte drejtuar kokën tjetër. Shqiptarët e kanë paraqitur Shqiponjën që në kohë të lashta në objekte kulti e në artin popullor. Pra, mira vite përpara se ta vendosni në sistemat e tyre dhe në flamurin që kemi sot. Faleminderit.